Mirë, ne kthehemi sërish në studion e ABC Live, ndërkohë që në këto momente do ndalemi tek zhvillimet sa i takon Kosovës dhe Serbisë, sepse liderat, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić janë pritur mëngjesin e sotëm nga përfaqësuesi i diplomacisë europiane Josep Borrell në takime të ndara dhe tashmë është duke zhvilluar takimi përbashkët, gjithashtu është dhe përfaqësuesi i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, po për të kuptuar diçka më tepër rreth këtij takimi dhe se çfarë pritet të ndodhë në vijim, duke qenë se sot është data 20 një është dhe dita e fundit e afatit në fakt të shtyrë me një ditë deri ditën e nesërme për gjobat, sa i takon vendosjes së tyre deri në 150 euro për gjithë ata që nuk i kanë dhëruar gjobat nga targat e Serbisë në të Republikën së Kosovës. Erisa Zyka është kolegja ime nga Brukseli për të sjellë më tepër detaje. Erisa, çfarë është duke ndodhur në këtë takim tashmë dhe sa ka gjasa të dilet me një marrëveshje ditën e sotme? Përshëndetje Sibora, po shumë e saktë ajo që sa po the, po tentohet deri në minutat e fundit për të parë nëse do të jetë kryeministri i Kosovës Albin Kurti që të bëjë një lëshim nëse ai do të fillojë nesër me gjobat për të gjitha automjetet që qarkullojnë në veritë të Kosovës në mënyrë ilegale apo do të ketë një dakordsi nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. E gjithë çështja qëndron këtu në këtë moment që flasim, siç mund ta shihni pas meje, janë të gjithë kolegët dhe mediat e Brukselit të cilët presin nga momenti në moment që të dy personalitetet e Kosovës dhe Serbisë të zbresin dhe të japin deklaratat e tyre. Në këtë moment, në fakt kemi marrë një lajmërim, sapo e kemi marrë nga burimet e Bashkimit Evropian që thonë që takimi mund të vazhdojë më tepër se sa ishte parashikuar. Fillimisht ishte parashikuar që ky takim të përfundonte para orës 12:00, duhet tashmë të presin pas orës 13:00 që takimi ndoshta të përfundojë. Deri tani sigurisht mund të themi që në mëngjes takimi ka filluar me bilateralin që është zhvilluar midis kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe përfaqësuesit të politikës së jashtme dhe sigurisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell. Më pas është vijuar me bilateralen midis presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe shefit të diplomacisë evropiane Josep Borrell. Më pas është konfirmuar trilateralja. Në fakt kjo trilaterale ishte me shumë dyshim sepse eksperjenca na tregon që janë zhvilluar shumë pak takime tripalshe në Bruksel. Prandaj këtë drejt duke theksuar takimin tripalësh, shumë herë janë zhvilluar vetëm bilaterale. Brukseli ka thënë madje me protestë që në fakt kur i fton të dyja palët, nuk i fton për të bërë takime bilaterale dhe të flasin vetëm midis tyre dhe Josep Borrell, po i thret për të patur një takim tripalësh ku vetë Kurti, Vučić dhe Borrell mund të flasin, mund të diskutojnë për një marrëveshje të mundshme. Gjithë çështja, siç e them në fillim, është pikërisht tek tensionimi i situatës në veri të Kosovës, pasi Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe komuniteti ndërkombëtar në përgjithësi është shumë i shqetësuar. Situata mund të dalë jashtë kontrollit, ndaj janë bërë shumë deklarata nga vetë shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell, nga vetë aktorët më rëndësishëm të komunitetit ndërkombëtar, si që është Gabriel Escobar, përfaqësues të tjerë të Shtetit Amerikan, të cilët duan me doemos që të ndalojnë për shkallëzimin e situatës në veri të Kosovës. Gjithë çështja është që në fakt mos i jepet një pretekst, le të themi, personave që duan të përshkallëzojnë situatën në veri të Kosovës. Prandaj dhe ky takim është quajtur takim urgjent. Ju e keni dëgjuar siç e kemi transmetuar dhe në ABC që vetë shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell e ka konsideruar këtë si një çështje shumë urgjente. Ai ka thënë që prej 10 vjetësh nuk kemi një tensionim të tillë në veri të Kosovës. E ka marrë shumë seriozisht, ka zhvilluar biseda bilaterale në Paris së pari me kryeministin e Kosovës Albin Kurti dhe me presidentin Aleksandar Vučić. Më pas ka komunikuar me 27 ministrat e Bashkimit Evropian, ministrat e jashtëm këto, për t'i thënë që situata është vërtet shqetësuese, duhet bërë diçka dhe ai ka angazhuar menjëherë shefet negociator. Ju, siç e dini, ka ardhur Besnik Bislimi një ditë pas takimit të ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian për të patur një dialog me Josep Borrell. Është thënë që ishte një propozim i ri, ndërkohë ky u përgënjeshtrua dhe nga pala europiane duke thënë që jo, është një propozim, por nuk është propozim i ri. Çështja është sigurisht se deri tani ne nuk kemi një saktësim nëse vërtet do kemi një marrëveshje midis Kurtit dhe Vučić me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, por fakti është që nëse nuk do të kishte marrëveshje, siç u informuam në fillim, takimi do ishte shumë i shkurtër. Pritet që palët të dinin menjëherë dhe të jepin deklaratat e tyre. Tani fakti që
nuk u shkurtuar, pra nuk dolën palët për deklarata, që po vazhdon takimi, jep shpresën që mund të ketë një marrëveshje në fund. Çështja është, nuk e dim nëse do ketë lëshim nga Albin Kurti, për për të mos vendosur këtë gjoba duke filluar nga dita e nesër me 150 euro për automjetet, sidomos për 9000 automjetet që quhen ilegale në veri të Kosovës, apo do ketë një lëshim nga vetë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Këtë presim që ta shohim në minutat në vijim. Erisa, unë të falenderoj shumë për këtë raportim të drejtë për drejtë, sigurisht jemi gjithë sy e vesh nga Brukseli për të parë nëse do ketë një marrëveshje përfundimtare sa i takon Kosovës dhe Serbisë ose të paktën për çështën e targëve. Të përshëndes e dashur.